Yalı piyasır abdem. Hadi. Yeah, so secure in here.
Roy bir var. Gothic Royal Lloyd. Haydi ola bak. Roy bir var. Zenione! Ah, bravo! I cai in ilerschen goi! I cai in ilerschen goi! Osten bien bor, eh! Ah, sei frei, sono a par! Se ajo në jërë, ej! Anë zërë leshën pigoje! Gjuj, ej! U kuqin djoni, ej! Se ajo në jërë! Ciao, Noyer! Bravo! Ti do të më shtin Bayern!